Përfundu. Ndjem keq atë nuk. Po normal që ndihesh keq. Pa di pse përfundum atë, përfundum. Vetëm nga Po ta them intrigat, çopo, vetëm nga intrigat nga përfundum plerat. nga intrigat e TikTokut. Bravo të qof. Se i shoku mirë dha thot. Nga intrigat. Thot ty qetësohu. Sa të për thash mor bëj si. Po bëj si. Unë Si mram. Ti ke, ti ke pas Ish intriga. Po unë gjithmonë kam fol, mos e bëj si. Po ta natën kanë një privat duke fol mram, o zi, ata ato çopo Rodian Balliu. Ta natën kanë një tre vet. Njëri më ka ma ka dërgu mu me video. Se mu unë un jam si zoti mi shëjnë fal. Ta natën kanë një, se si me prish sot Alex Vishën, me gatru Mojsin, me Elin, unë me Elin nuk gatrohem sepse ne kena gjana për bashkë. Kena biznes bashkë, nuk gatrohen asnjëherë. Ta harrojnë anjoni. Edhe, o zia, kanë qenë të tanë bashkë Rodian Balliu, mram live 7 veta në privat, në WhatsApp, se si me e prish live-in El Parupit edhe Alex Vish. Jo Olsi, jo do njerëz tjerë, kanë qenë do njerëz tjerë. Tani, A ti pse mor nuk më si? ranë pre... O vlla, o vlla, E di mu fjalë. me vërtet ku Sepse ju shkoshin pash, ke Eli i thoshin Aleksi nuk do më ardh. Aleksi ishte tu thonë, thuj Elit dahet hym, a e ke i veti unë Fix. ke imi. O Rud, isha unë me dy telefonat. Isha me Po. dy telefonat, me dy adresat e mia, ty po dy live-et. Po. Une nuk flas kur, po aty, te Eli, ka pasur dhe ca buzëqima, që ka me Bravo. ardhur që unë kam jo Edhe ka thonë Aleksi emrin, vishin, jo po tha Eli kështu, jo po tha Bravo. ki kështu. I kam bërë unë kam jo blok. se- thonë emrin një ditë, edhe kam e pas frikë vetëm Zotin. Se ja Se i vlen kam mos, mjek thash me si dy ka trokush. telefonat. A marrë mu zënë njëni me tjetër më bi vetëm së O mu vlla, po nuk bëhet o vlla, ajo po njerëzit bashkë me ngre. njerëzit- More O zi, vlla, 500.000 dollar. O më si bëhet u bote fjalë për i Urdhro, gocë më urdhro, shpëtoi po. jetën. U bote fjalë për i gocë më shpëtoi jetën. A kupton? Ure më të këqij të jeni ju, Po këtë gjë mirë, që o, keni Nazar, ta bëj pyetje. A di se Zoti është i madh, ja u 2000 dollar që i ka fut Mojsi atje? I sekond, 2000 dollar edhe 30000 që i ka fut Alexia, sa ka fut El Parubi e Rodiani. 2000 dollar për Mojsin janë si 700.000 dollar. 20 miliard të Po bofshin në s'diskutohet Mojsi. o vlla, po s'diskutohet. A di o, o El Nazari. Po edhe për Po, ato, sepse edhe nuk për ato doja unë njerëz që sone. kanë futi 20 o Mojsi, janë si për 2000 tuja, ca jashtë ka mundësi. Fiksa Kupton, shoh çdo Jonas. gjë këtu ka Është e vlerë. vërtet, është e vërtet. Çdo gjë ka vlerë këtu o vlla. Është e vërtet. Po, Ore, a di qa Është urrej e unë, vërtet. a di qa urrej më olë, se unë urrej se aty ishim të për hall, ishim për një gofon, për një hall. Më nejt këtu, edhe nuk kam unë punë atje, unë me ato nuk flas, me ato nuk flas. Keshmani, i thash unë, i thash çop, pse thuti rrethe? Keshmani, i thash çka kërse ti si zogu, e mora Keshmanin, po ty kam si vlla më xhie, pse për te? Pa dhe mos me fol Unë- me Alex, unë me zia. burë se ishim për, ishim për çat tjetër Të aty, nuk mos me folin fol. njëri me tjetrin o xhia, po nuk mundën unë nëse nuk fol me Aleksin Po ose me ka? me Olsin, Po çali ama çove live. nuk mundem me përzihen Po, Mojsi. Parubin me Aleksin, a kupton? Po, O xhia Mojsi. se kontakton keq. Po më si ne s'kena hy live Mos ai muje duhet, nuk më duket çuni keq edhe keq, O, për Mojsi. tani keq kuptime Unë kemi ti o gjithë. Zanzari ta dishi gjë, me kushenin tënd që ka vdek në Tiranë që janë vra me pistolet njëri me tjetrin, kam flet mi dhom 3 muaj. O më si. Ata di. E di, o më si, unë ne s'kena hy, ama çove live unë u futa, nuk ka se diskutova fare, vlla, ha isha. Ja, u futer, po Po, futer po, ti e futa. Fabio Lale u futer. Nuk ka shans, vlla, me s'menolla ajo gjë, se unë s'do maj turi, ajo tjetra është vlla, ndoshta Kush bën mirë? ajo ndihma ime e bëj tjetër ta lehtësoj, të futet edhe ai tjetri. A kupton? Këto pra janë mos me majti natë, vlla, se është puna jetë njeriu. Ja, vlla. ti Këto me Fabio momente Lale njerë- në rrëp të shtëpisë, Allah ta bëf Zoti aty olë. Është jetë njeriu, edhe vlla, kol duhet gjoka. mu fut, vlla, se duhet mu bë gjithë bashkë kur bëhet Ti, fjalë. Fabio Lala, kol gjoka, u tregut burra xhia, rrëp të shtëpisë. Ta them Koli drejt. për zotin e çuni mirë, Koli nuk merret me llaf, shef punë të Koli- veta, live në vet, Koli, nuk o unë çuni. vlla, Ja, u fut në në motrë Vlla, aty, Rëdja, i ka u fut, çuna rëp- thjesht sa Unë nuk duhet, flas me Rëdja. Kolin, u fut rëp me Kolin edhe më Për përshëndetje. zotin e çuni mirë, Nuk e bëj në edhe unë keq kuptime kena pas gjithë thash, Po, kena keq s'diskutohet. Zotin kuptime e me Rodin babën e me njoh, nënë. unë e njoh Po, një Rëdja, reale. Këtu ka çuna të mirë sa dush, këtu ka burra të mirë, këtu ka dhe gra të mira sa dush. Po janë ca në përka që i bëjnë të gjitha. vlla. Bravo, Olc. Bravo, Olc Do me Nazari. thonë, Po unë i jap i menim, gjithë kush janë këtu, o vlla. Tha njoni për Olsin që të shkruajti Olsi të Si në privat. Merre Olsin privat, o vlla, nëse Olsi Ato thash thot edhe po, unë për zotin në fund. vazhdo punët e tua, nëse Olsi të thot jo, është shok, mos u ngjon njerëzit, se njerëzit Po vetëm duan. na mor Olc, shiko, Olc Njerëzit duan Nazari, përplasje, Rëdja, o vlla, nuk Oldo, duan njerëzit për të pa mirë. Ah, Ti si jena na mor bol. Social mediat në Amerikë janë money, janë e paguan me dollar. Social mediat janë dealer. Ne e përdorim shqiptarët më zanë me njëri tjetrin. Tu janë ca figura të zia. Që dihen kush janë më të mirë. Është Semi, është Aleksi, është Elparubi, është Rodioni, është Olës Nazari, është Mojsia, se mal ka 700-800 veta veç me komunikim. Po zia, nuk mund prishna na për veti se janë ca si i bin karucit me dorë, o zia. Po nuk mund dalim i lojë, mo bra. Më ka zgjedh mua Aleksi me boj lojë. Unë Alex Visha Rodian, ja, unë e kam prit me fut në live me Alban Nikollin. Unë me deshe kisha thirrë në privat. Unë i kam thënë live. Unë kam lanë 120.000 dollar në për gjyqja, vllai kam ca halle. I thash Aleksit, am një mën, edhe më grejnë lojën. Sa njerëz të mirë, nga mirë dita, më kanë dalë, më kanë sha ma përpara, të më bëj intriga. Unë sot shaj nanën teme, o zia. Unë, o zia, kam hekur në kamë, o bish. Unë dy herë për El Farubin, të një live me El Farubin, të një mu njerëzit i bo shpia njerëzit El Farubi, unë kisha harru karikimin me kariku, unë jam me unë zgam, o zia. Jam me unë zgam, o vllai. Edhe, unë kisha harru karikimin, më kanë ardhë policia, më kanë tërheq si sheni. Po çfarë borxhi i kam kuj o shok unë? Unë a vllai unë vllezën o zia, 10 vllezën janë kret me punë, kret familjar, unë jam marrë rrëtkari nga ata. O zia, unë a bish, tanë këtë jetë që e kam harxhu këtu, për i shok që morin telefon, Gramoz, nga Vlora, morin telefon, e dushim ju përgjigj Mojsia se kishte pi kafe me ta, po ja them copë. më. Po nënë motë, Bush Halili, më lidhi me ta, më tha ti Mojsi dush me maru muhabet sepse ty të kam vlla, kam marrë buk. Edhe nuk e rrije, nuk e leje do të më rrugër. U rren arti për 250.000 dollar rash mren. Jam të dali pa fajshëm, jam të i myll muhabetet, unë të mia. Po nuk, mos i unë jep sot, zotin unë e shaj nanën muhabetit. teme o zia. Mos i jep Ha? zotin e muhabetit. O, o, Lars Nazari, unë shaj nanën teme. Mu o zia, ma kanë fut të tonë Olës Nazarit, ta them drejt. Jo Mos i jep TikTok, zotin e muhabetit, inshallah i mbyll të gjitha. gifti. Po i drejtë për burr. TikTokista të zia, Thua si unë të më si se jeta neve Po, po ta them drejt, rep. Unë ta them drejt, Olës Nazari, më vjen marre që kam ndru, kam ndru muhabet me ty, se nuk je djali keq, unë e di që nuk je djali keq. Kam ndru edhe me Semin. Unë Semit i kam postu foto në profilin tem, unë jam më i famshmi në Ballkan, o zia. Jo me views-a me lek. Po fal, që më do Kosova, Shqipënia, musliman, katolik. Unë o zia, unë krejt sa herë jam gatru me Semin, jam gatru për njerëz tjerë. Ata janë gatru edhe me mu, ma kanë fut mu. Unë nuk jam rratkari o shoku, jam trehesh. Po, kam pa punët e mia aty Olës Nazar. Se në fund fundit ata që më kanë zanë mu me ta, janë bashkë me ta, o zia. Rëp, E, më si. E, o, Tash. o vlla, jeta Mojsi ti tregon të gjitha. Jeta, koha është ilaçi më i mirë për çdo lloj sëmundje, a kupton? Ja, Për diçka çdo ka lloj me si, o, për zot Kush e rri shet se ti tregoj jeta të gjitha. Bravo. Kush është ai që Mojsia s'do? Kush është ai është që shumë i s'do? drejtë. Është shumë i drejtë.